Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O ti që mua më krijove e më përsose. O ti që mua më furnizove e më edukove. O ti që mua më jep të ha e të pi. O ti që mua më afërove e më mbajte pranë. O ti që mua më mbron dhe më mjafton. O ti që mua më ruan e më mbështet. Edhe një herë. O ti që mua më ruan dhe më mbështet. O ti që mua më jep fuqi e pasuri. O ti që mua më bëre mbarë e më udhëzove në rrugën e drejtë. O ti që mua më bën shoqëri e më jep strehë. O ti që mua më vdes e më ngjall. Ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ya Rab. وأنت الله مولانا الكريم.